Ende nuk është përcaktuar një afat konkret, por brenda pak kohësh, ndoshta çështje muajsh, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë do të duhet jenë të vaksinuar kundër COVID-19. Në të kundërt nuk do të lejohen që të futen në parlament. Vendimi është marrë në konferencën e kryetarëve që erdhi si propozim i kreut të grupit të Partisë Socialiste Auland Balla, i cili ndër rastet e ralla ka gjetur dakordsinë e opozitës dhe është miratuar me vota unanime. Dhe ky është një mesazh i fortë i dhënë publikut. I dhënë publikut ku nëse në Bundestag nuk mund të hysh nëse nuk ke Green Pass, në Parlamentin Italian nuk mund të hysh nëse nuk ke Green Pass, pra nuk je i vaksinuar. Këtë gjë le ta bëjmë edhe këtu. Por një vendim tjetër i konferencës së kryetarëve për të vijuar mbledhjen e komisioneve parlamentare online prodhoi debat në konferencën e kryetarëve dhe më pas edhe në parlament. Partia Demokratike shprehet kundër këtij vendimi, duke theksuar se i bën jo eficiente dhe jo transparente mbledhjet. Ne sot nuk jemi në asnjë nga këto gjendje formale juridike që përcakton kushtetuta dhe rregulloria për të mund kufizuar punën e komisioneve parlamentare. E vetmi arsye pse diçka e tillë do të bëhet është për të kufizuar parlamentarizmin, për ta çuar atë drejt asgjësimit. Njërin kafe, tjetrin plazh, tjetrin makinë, tjetrin me gotën e rakis, dhe askush nuk merrte vesh nga publiku se ata jo e jo, se çfarë ishin duke diskutuar, se çfarë ishin duke votuar, cilat interesat publikut ishin duke mbrojtur. Por sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi tha se me këtë vendim majoranca kërkon të mbyllgojë opozitës. Vendimi është i papranueshëm, është mungesë e plot transparence dhe ka si qëllim të fshihet syve të opinionit publik e përsëris mbi akte korruptive të qeverisë për ta trajtuar ashtu siç kanë bërë në këto 8 vite parlamentin si noter të këtyre akteve korruptive. Por kreu i grupit parlamentar Auland Balla u shprehi i hapur për të ulur dhe diskutuar me opozitën për këtë çështje. Tu nuk ka asnjë lloj përpjekje për të vrar parlamentarizmin, për të mos i dhën hapësirë opozitës, edhe ju gazetarët jeni dëshmitar të faktit që mbledhjet online shpeshherë kanë qenë më transparente se sa dhe ato mbledhjet zhvilluar në mënyrë tradicionale. Auland Balla njoftoi se do të ketë ndryshime edhe sa i përket numrit të komisioneve të përhershme parlamentare. Nga 8 që janë aktualisht, pritet që të ketë 12 të tillë. Për shembull, Komisioni Veprimtarive Prodhuese. Komisioni Veprimtarive Prodhuese ka një fush mbulimi shumë të madh. Dhe ai mund të ndajë shumë mirë në disa komisione, një komision për energjinë dhe industrinë, një për transportin dhe telekomunikacionin, një për shoqërinë për Shqipërinë Digjitale që duhet të jetë një prej sfidave ku dhe Kuvendi duhet marrë pjesë vetë. Ndërkohë, këtë tenjë të umiratua edhe përbërja e komisioneve të përhershme parlamentare, pjesë të cilve do të jenë edhe deputetët e LSI-s Erisa Xhixho Agron Çela dhe Petrit Vasili. Në komisionet ku LSI-ja do të jetë prezente, socialistët do të shtojnë një deputet, kjo për të ruajtur shumicën.